Faleminderit zonja kryetare, un kam vetëm një çështje për të nënvizuar. Në këtë sallë kemi parë që sa herë që nuk i pëlqen diçka që thot një grua, ngrihen burrat respektiv dhe përdorin një fjalor, jo vetëm bulis, por një fjalor të misogjenëve. Kjo po ndodh dhe un sot dënoj nga të gjitha krahët atë që një burr flet ndaj grave. Me këtë rast dua t'ju nënvizoj, jo vetëm fjalë zotë Xhaferi ishte gabim duke jetë këtuar një tufë çuplina, sepse mund të flasi shumë gjëra lidhur me punën e tyre. Por dhe fjala që kryeministri përdor në lidhje me gratë opozitës kur nuk i pëlqen një shprehje e thënë prej tyre, është një fjalor misogjen që duhet ta dënojnë gratë e të majtës dhe gratë e të djathtës, gratë e majorancës të opozitës. Të nderuara zonja, ngrihuni në nivelin e dinjitetit që ju ka dhënë Zoti, që ju ka sjellë në të tokë. Jemi dinjitet barabartë, jemi qenie të barabarta. Në këtë vend nuk ka mundësi që të përdorni fjalorin duke etiketuar gratë sikur janë qenie e shkallës dytë shumë më ulët se sa burrat. Atakojni, sulmojni për punën që bëjnë, për mënyrën se si bëjnë punën, por jo në bazë të gjinisë, sepse jemi, na ka dhënë Zoti të barabartë në dinjitet dhe na ka sjell në këtë sallë, jo për të etiketuar njëri tjetrin, po për të pasur mundësi që të shikojmë punën e njëri tjetrit. Ndaj unë sot absolutisht dënoj fjalën e kolegut tim, i cili duhet kërkoj patjetër ndjes, dhe nuk besoj sepse Zoti Xhaferi nuk ka qenë ndonjëherë njëri që ka përbuzur gratë, dhe besoj që nuk ka qenë ky qëllimi i tij, por në të njëjtën kohë ftoj zonjat ministre dhe zonjat e Partisë Socialiste sot që të dënojnë fjalën e kryeministrit sa herë që në fushat na ka etiketuar dhe ka nxjerr fotot tona në mënyrë të shtrëmbruar dhe sa herë ka etiketuar njërën nga ne. Të gjitha gratë duhet bëhen bashkë kur bëhet fjalë për cënimin e dinjitetit të njërës prej tyre. Faleminderit.